I'll close with this testimony. Do ta mbyll me këtë histori. We have one church in Mumbai, Kemi një kishë në Mumbai. slum area. Excuse me? It's a poor area. Në Mumbai në një zonë të varfër. So it's 70 people. One pastor, 70 people. Është një pastor dhe disa njerëz. Every Sunday they got people throw stones at them, they beat them. Çdo të diel do të ndodhë një incident. Dikush do vi do t'i gjyjë me gur, dikush do vi do t'i shaj, dikush do të vi do t'i persekutojë në një lloj forme. So I came to them at the end of 2019. I said, forget Sunday service. E unë shkova në fund të vitit 2019 dhe gjithë to hallo I thash, ndaloni së bëri të mbledhurit bashkë të dielën. Ndaloni. And I taught them this. Edhe ju mësova veprat kapitulli 2 që po lexojmë bashkë. This is real church at home. Edhe I thash, e di ku do bëhet kisha vërtet, do bëhet ke shtëpia e secilit prej jush. Sunday is just celebration. Sunday is just celebration. Diela është për festim, And training. edhe për trajnim. But the real one is in the home. Por kisha e vërtet ndodh te shtëpia kur janë 2 ose 3 bashkë. So I taught them that. Jo, mësova këtë gjë kishën në Mumbai. 2 months later, Mas 2 muajsh, pandemic hits, COVID. mbaroi 2019, filloi 2020, filloi Covidi. Nobody can go out. Askush nuk mund të ikte diku. The people in that area are day workers. So every day they go out to find work. Njerëzit ajo zonë varen nga përjetesë, nga puna që bëjnë ditë pas dite, kështu të dilnin me bona I punë që të kishin me hëngër. Immediately they go hungry. Edhe s'kishin punë, s'kishin me hëngër, kështu që u të rritur ishin. They cannot work. S'nuk punonin, nuk s'kishin me hëngër. So one of the neighbors, Një nga komshit, we did not know at the time, but they could not eat for 5 days. njëri nga ato komshit që ishte ngjitur me ta, nuk kishte për të ngrënë 5 ditë pa bukë, s'kishte për familjen. Lost hope. Edhe ky njeri humi shpresat, This Hindu family, they all hang themselves. edhe ishin familje me besim hindu, edhe të gjithë si familje varën veten sepse humbi shpresa. Father, mother, 7-year-old boy, 5-year-old girl. Nëna, babai, një fëmijë 7 vjeç dhe një tjetër 5 vjeç. In the same room. E tmerrshme në të njëjtën dhomë 4 varje. So I was so shaken by that. Kur dëgjova këtë histori u trova. I prayed to God and God gave me an idea. U luta Perëndi Zot ç'a të bëj në gjë, dhe Zoti më dha një zbulesë. So I teach them how to do vertical gardening. Edhe I mësova si të bëjmë baçe vertikale, se s'kishin toka. Using plastic, sacks Duke përdor qese të zeza plastike me dhe me tokë, with gravel and soil, and then we plant not only on top but also holes on the side. edhe një lloj baçe, kështu që ngjitet lart që mbjell e çpon dhe mbjell patate, domate te kjo edhe gjithashtu si kull. So they plant a lot of things in a small space. Edhe në një hapësirë të vogël të baçe, fillon duke kështu duke mbjell perime te baçe. And I learned that 5 sacks is enough for one family. Edhe mësova që 5 thas nga këto me tokë mund prodhojnë gjëra për një familje. So I mobilized the 70 people in our church Kështu që nxita 70 njerëzit e kishës për këtë projekt. to reach out to 20 families each. Edhe I thash se cili për jush le të shkojë të ndihmojë 20 familje me nga 5 thas me dhe me tokë që të mbjellin baçe. Giving these sacks Që të and mbjellin plants. edhe farishtat, edhe 5 thas me dhe që të mbjellin këto gjërat, krijonin baçe në borë. Now they have an excuse to come every week. Edhe tashti ato po misohen dhe po vinë çdo javë këto njerëzit që po ndihmojnë me këto. To check the plants. To check the plants. Edhe shiko për çik. Këto njerëzit e kishës ndihmuan komshit me thasët me dhe, po përshkojnë t'i takojnë se kanë justifikim me pa a kanë mbjell domate, a kanë bi domatet, a kanë bi qepët, a kanë arsye për të shku me pa a kanë bi farishtat. If a plant died, we replace it. Nëse thajt në I bostan aty e shkullin atë mbjellin bostan të ri. Relationship is built. Por ndërkohë që ndodh kjo, po bëhen miq, po misohen njëri me tjetrin se po takohen për ditë. They start getting invited into the house. Edhe fillojnë të I ftojnë ke shtëpia, me që molle këto domatet, hajde pimi godall te shtëpia. And they share the gospel. Edhe momenti që hyjnë në shtëpi, ato ndajnë Ungjillin me ta. During the pandemic, Edhe gjatë pandemisë, you know how many people they baptized? a I di se sa njerëz me këtë lloj projekti farishtash edhe baçe, a I di se sa njerëz u pagzuan në këtë kohë.
One church, 70 people. Një kishë gjithsej me 70 njerëz, a e di sa njerëz unë gjillizoj? 11,450 people. 11.540 njerëz kam pagzu në kohën e pandemisë.